Ему улюру ме Зоран Заевин, но таким кеш ле шкуар и пари Зоти Села, тани пас, кам шкуар ун, филлой такими, Зоти Села кркой ду министри, га Зоран Заеви пар партин е ти, Përgjigja e Zoran Zaevit ishte që unë nuk mund t'jap dy ministri, sepse mos më vendos në situatë palakmushme, sepse unë kam në kuadër të koalicionit 15 parti politike, dhe po t'ju ndaj të gjithve nga një nga dy ministri, unë do të mbetem kryeministri i partive tjera dhe jo i partisë social-demokratë. Demokratë. Dhe të lutem ki mirë kuptim, i drejtohet Zoti Zaev, Zoti Sela në këtë drejtim, dhe ky debat u bo gati 15 minuta në mes të Zoran Zaevit dhe Zjadin Selës. Në ndërkohë, Zoti Sela thot, po a mund të flasëm, thot, me Ali Ahmetin për këtë qëshje? Thot, dakor, thot, ti fol për këtë qëshje, por kin konsiderat edhe situatën time, se në situatën ndodhën.